u bojkotua kjo konference e ministrës Hajdari. Po, përshëndetje vullnet, atëherë ne ndodhemi këtu para ministris, ku fiks para një ore ka qenë e thirur konferenca ministres Rozeta Hajdari, cila ka qenë e paralajmëruar shumë në fakt më parë, por e cila në fakt nuk u përcjell nga shumica prej medjave, me qënë se kishte një bojkot nga shumica prej kolegëve gazetar, bashkë edhe me ne, në mënyrë që në farformën t'i bëhet me dije ministres që të gjithë këta janë krah Klan Kosovës dhe janë kundër vendimit të kësaj Ministria për pezullimin e certifikatës së biznesit për Klan Kosova dhe në një farforme këta për të rënditur krah Klan Kosovës kanë marrë pjesë në këtë bojkot i cili në fakt ishte një mendje për të gjithë kolegët bashkarisht dhe jo një iniciativa apo një organizim i një mediumi specifikisht. Me të marrë fjallën ministria, e cila edhe ashtu irdhë me vënesë në konferencë duke mos respektuar orarin e caktuar vetë, ne bashkarisht duke filluar nga unë kemi marrë mikrofonët në fjallin e saj të parë dhe duke u pasuar nga shumica prej kolegëve të tjerë gazetarët e cilët ishin të pranishëm në këtë konferencë. Me njëherë pas kësaj, ne kemi vërejtur se ministrja ka vazhduar konferencën duke i thënë ato për çfarë ka thirrur konferencën të cilat ende nuk janë të ditura me qënë se nuk kemi pasur mundësi të marrë informacionet duke qenë se kemi qenë jashtë ministrisë bashkë edhe me të tjerë kolegë gazetarë dhe të njëjtët i kanë thënë ato vetëm para disa medjave të cilat kanë vendosur që të qëndrojnë aty dhe pa tjetër edhe para kolegëve të tyre të ministrisë të sirët edhe kanë rekorduar këtë konferencë. Ne kemi marrë edhe mendimet e kolegëve gazetarë pas këtij bojkotit, të cilët thanë se do të ishte e paarsyeshme që të qëndronim në këtë konferencë duke marrë parasysh edhe situatën e krijuar në Klan Kosova, por edhe situata të tjera të cilat janë duke ndodhur në këtë ministri, meqen se dihet se janë disa pushime të cilat janë publikuar e që lidhen me këtë ministri, po ashtu edhe të tjera të cilat janë të paralajmëruara dhe për shkak të gjitha këtyre, nuk mund të qëndronin përballë ministres për t'i dëgjuar ato se çfarë ka thirrur ajo dhe çfarë ka dashur ajo të thotë, në një farforme duke i dhënë një mesazh asaj se me mediat në një farforme nuk mund të ndodhë kjo dhe nuk mund të rrinë duar kryq para veprimeve të tilla të kësaj ministre dhe të kësaj ministrie. Vullnet? Ndërsa, faleminderit shumë për gjitha informacionet që